Shëtitori ata Ulantja, i vetmi vënd ku qytetarë dursak mund të kalojnë orët e paradites apo të pasdites, sot lë shumë për të dëshiruar. Neglizhenca e pushtetit lokal apo edhe papërgjegjshmëria e vet banorve kanë sjellë si pasojë një shëtitore pa ndriçim, me pllaka të thyera apo edhe zinxhirë dekorativ sot të mbuluar nga ndryshku. Qytetarët e Durrësit, të cilët shëtisin përgjatë saj, shprehen të pakënaqur jo vetëm nga gjendja në të cilën është ndërruar kjo shëtitore, por edhe nga mungesa e ambienteve të cilat krijojnë hije dhe ku ata mund të shplollen. Për sa i përket shëtitores këtu, e përgjithshme a mirë, po ka të meta. Vetëm kemi sjellë aratë të Dubajt, i kemi sjellë me zorë këtu. Duam ta bëjmë Shqipërinë si në Dubaj. Dhe kur dola aty në sheshi, sheshi në përgjithësi për mendimin tim është bërë mirë. Por s'ka hije, ato më thanë që do kenë vetëm ato atje në krye dhe duhet kishtë të ketë jeshillëk dhe hije më shumë. Kurse këto nuk në nderojnë, me gjitha të duhet të ndërgjecojt dhe populli. Unë kam qenë këtu në Durrës para 4 vjetëve, u vunë dritat këtu. U vunë dritat, deri atje poshtë. Dhe u gëdhin dritat të thyra. Ata shi si pas vandit dhe ku vandit. I themi neve, ta shi hije këtu, hije këtu, këto palma janë. Durrësit qa i mërëtë, ku i ka hijes? Ku të sërëjohen njërëzja, ku të rrinë? Ju keni nxjerr nipir shëtitje këtu në shëtitorin Taulante. Mendoni që do të kishte ambiente me streha ku ju të qëndronit në një hije? Absolutisht e vërtet. Ja prit. Absolutisht e vërtet. S'ka as hije shumë nuk ka ambient, se kështu është gjithë kjo shëtitore, e bukur është, deti është. Kështu që ja tashin e tash jemi bërë nuk rrima, një orë e shumta. Pra ju mendoni që duhet ketë ambiente me streha? Duhet ketë, absolutisht. Punimet e fundit për rikonstruksionin e shëtitores u bën gjatë vitit 2010 me një fond prej 50 milion lekësh. I gjithë kuartali për të cilin është kryer studimi ka një sipërfaqe prej 15.000 metër katror, nga të cila 3.000 metër katror janë sipërfaqe që ushtrua me pllaka të veçanta, gjatë gjithë gjatësisë prej 300 metra të kësaj shëtitorie.